Java 10 e kampionatit kombëtar të futbollit për kategorinë e dytë nuk ka shkuar mirë për dy ekipet e Shkodrës. Bëhet fjalë për Vllaznin B dhe Adën e Velipojës, të cilat janë mundur në përballjet të tyre. Kuçi blu të drejtuar nga trajneri Ervis Kraja janë ndeshur në stadiumin Reshit Rusi duke pasur përball Klosin, ndërsa Velipojakët të drejtuar nga trajneri Etrit Nika kanë qenë mysafir në Librazhd. Ajo që ka tërhequr vëmendjen më shumë ka qenë ndeshja e luajtur në Reshit Rusi, ku duke parë dhe nivelin e dobët të kundërshtarit u mendua që fitoria Vllaznisë B do të ishte e lehtë, por nuk ndodhi kështu, sepse miqt nga Klosi kanë befasuar kur në harkun kohor të 3 minutave kanë shënuar dy herë në portën kuqe blu me autor Halkaj dhe Pengili, përkatësisht në minutat 30 dhe 33. Me rezultatin 0-2 mbyllet pjesa e parë, ndërkohë që 45 minutat e dyta, skuadra kuqeblu shton në maksimum përpjekjet për të gjetur rjetën dhe në minutën e 60 shkurton diferencën me golin e shënuar nga Smaili. Më pas në fushën e lojës, lufta sportive bëhet edhe më fort. Vllaznia në kërkim të golit të barazimit dhe miqtë e Sopotit për të ruajtur avantazhin. Kuqeblut i ofrohen disa herë mundësi së shënimit, por nuk arrin të shënojnë. Megjithatë, mundësia më mirë ka qenë në minutat shtesë, kur si rezultati i presionit në portën kundërshtare, Vllaznia ka pretenduar për një penalti në favor të saj, por që për arbitrin Zeneli nuk ka qenë e tillë, moment që shoqërohet me protestat të shkodranëve, si rezultati të cilit e pëson kapiteni Borshi, që pas dy të verdhave largohet më të kuqe nga fusha lojës. Me këtë humbje, Vllaznia B ka shpërdoruar një mundësi të mirë për të ngjitur në tabelë, ku aktualisht mban vendin e 7 dhe 13 pikë. Ndërkohë, po për këtë javë, skuadra tjetër e Shkodrës Ada është mundur thellësisht 8-2 në transfert nga Sopoti i Librazhdit.